Fredisie ke dëgjuar këtë histori për herë të parë. Në këtë periudhë, kur vajti Aslani në drejtor në Shkodër e hapi si ngjarje dhe me që hapi si ngjarje u hap dhe në media dhe unë u nisa për ta parë, për ta isha të gazeta shqiptare në atë kohë. Dhe unë nisa dhe kanë takuar Aslani në theth. Pikërisht duke kontrolluar këtë shtëpi brekësore. E ke gjetur në terren. E kam gjetur në terren. Pra, kishte filluar të kërkonte me sa mundej këto vendet sepse kishte një sigjysmë informacioni në shtëpi të braktisura. Mund një informacion të vagullt që por nga vjen e gjithë kjo histori. Kjo histori vjen e gjitha sepse ata kanë si thua kanë pushuar një natë apo dy natë në shtëpinë e parë të thethit, në shtëpinë e parë të thethit kur vjen nga rruga e mirë, nga Boga. Thethi jo andej nga kishin shkuar. Jo andej nga unisën ata. Shtëpia e parë fare që shkon atje, sepse thethi është në dy pjesë, po ta shohësh, është një pjesë shumë lartë e vendosur dhe është një pjesë poshtë në luginën e atij lumit, apo rrojt aty është thethi që njohim ne me ato shtëpitë e bukura, kurse thethi në fakt fillon shumë larg në Kodër. Kur vjen pra gjithmonë nga rruga që shkon nga Boga dhe në afërsitë Bogës, rruga e Bogës Shëndar. Dhe shtëpia e fundit atje. Në shtëpinë e fundit ka jetuar një Micanë Çarku, një person që u akuzua, pra një dy muaj pas zhdukjes së çekëve, ky vrau kushurirën e vet të parë, që quhej Mira Çarku. Dhe u supozua përveç të tjerave që e vrau sepse kishte mundësi apo donte apo e kërcënoi se do dëshmonte diçka për çekët. Pra, në një farë mënyre tanisisht kjo Micanë Çarku jetonte i vetëm në shtëpinë e vet dhe priste aty nga këto çekët që në atë periudhë bën si trendi të vizitonin veriun e Shqipërisë, jo se vetë s'kishin male, po sepse ishte një vend i pashkelur. Ishte fillimi i eksplorimit të Shqipërisë nga europianët. Nga europianët dhe çekët çuditërisht si duket grupet erdhi një grup i parë që tërhoqi grupet të tjera apo shkruajt diçka në media dhe mori shumë famë. Dhe unë kur kam vajtur atëre që takova Aslanin në Thes, kam hasur rrugës një grup prej 10 gati djem të rinj, mirë që fliste njeri shumë pak anglisht, i kjo është mbaruar ujë dhe pyesni për një burim se ku ka ujë, dhe që ne s'dinim si ti përgjishim, se ne s'kishim mas për vete, por ne kishim avantaj një në makinë. Kjo dhe këto qekët, pra kjo është e para që ndodhi atyre, kjo histori është e para. Pra, mendohet se Mira Çarku ka qenë mësuese, kjo vajza që u vra, kushurira e pare, këti Micanit që supozohet se mund tjetë. Dhe shkruajtur shumë dhe shfolur më shumë. Pra këj ka mbajtur në shtëpinë e vetë hostel, që mund të qojmë, një shtëpi ku mund të flinin, ata mund të ushqeshin e tjera, tjera. Dhe kjo mund të këtë bërë përkësysën, sepse kjo dinte ca fjalë në anglisht. Diçka, kur a i e vrau këtë dhe e pyeti policia pse e vrave, a ju mbrojt pas frazes u zumë për ca lekja, a ju vajti në Shkodër, dhe mi këtheu falco, si theu, ca euro, diçka po euro, s'ka pas frare, një histori që nuk të pak në kuj bëri këta libi. Kuj u dënua 15 vjetë burgë, për vrasin e kësaj. Për vrasin e kushërirës. Për vrasin e kushërirës. Por këtu doli pastaj dhe ajo, sepse është dy mojnë bas qekve. Qekët kishin qënë aty. Ca fëmi të vejgjil thoshin që i kishin parë, që ishin në dzënsit e kësaj mirës. Dhe kishtë edhe një, si tu është një fjalë që këj kishtë për herë të fundit, i kishtë marë këtë të tichon të diku. Kështu. Tani, deri këtu është kjo histori. Pasta është futur, zotëria, në punë që ka ecur e ka ecur shumë fort me këtë linjë që unë, por a i se thotë sepse është... Me dyshimet mbi personet. Ka bërë kombinime policore e tjera e tjera për ta zbardhur këtë histori. Për ta zbardhur këtë linjë. Dhe kjo linjë edhe mund të këtë dhënë do një gjë që a i Aslanin me gjeta në thethë duke punuar atërë, por që pa rritur diku.